Jo, përshëndetje shipa dhe mirë se erdhe te një video e re për gaming. Mirë se erdhe shipa te një loj që është jeta e një djalit. Unë jam një djal, edhe nuk di më shumë. Thjesht është një loj që është bon nga një person. Nuk e di që pe kapon vini idejat me luqe se loja, po thjesht nuk e di, është një loj që shpëshin e vetë. Thjesht jam qupi gjumit, edhe që shpëshjet pidoj kom shumë macat. Na është ta është matë saj që ti persona që e ka bot që t'loj, se në to e po është grafika shumë me vërtet, që kanë e, fotoja. Edhe ko ka fanë se kejpi barës. oh, i pas në të patike të mira, bro. Me më thonë, ko kam një djali ri, i vesht, okej. Okay. Oh, po mu isha dhe mu rëja. Okej, okay. Ta më thonë që shtu mu i me gëdit. Loja thira qushpan, është një loj, do më thonë, nga rust. Dhe me thonë, person që e ka bon, është jetën në Amerikë tash, amo thjesht ka dhe gjuhë ruse këtu, dhe me thonë, amo djale që e ka bon jetën në Amerikë, dhe me thonë. Kështu që është gjys, mirë. Atëherë pra, nuk e di bro qanë kjo luj kështu, vish pak. Qëto e kena, opa, qëto e kena një kuti, amo po më thot një pasvërt. Ha? Ha? Bro, që janë këta moca? Ko ka shipe një pasvërt që po duka me dit ku kanë katër foto të mocave. Vesh duhet me dit shipe se cila është e sakt. Ha? Ha? Nuk e di shipe, na shta duhet mësojna, mirë. Vesh pak, aha, find, o vesh pak, që të po mëjt nga me këshur taskin. Find a stash and buy X. Dhe më thonë shipe i pas nga dy misione që duhet mi bo. Me gjithë station, stash i bërë shipe më duke të qajë kutinja që ka ka. Edhe me ble vezë. I pas na 50 euro që mi të fundit, a? Oh my gosh, i ka në qëfar natyrë, shipe. Mirë, dhe me thonë të këshurë pak se që shpo duket. Oh, shikane, shipe, unë dhe me thonë ku kam të jetu me një vend. Bro, shikane sa fort. Zhdo sen pas ka detaj, shikane këto birat. Oh, e ku marrë një birë për me pi, bro, nuk përdu me pi. Që shmuj me gjujt? Oke, okay, sun po muisha me gjujt, mirë. Bro, më ka jetë në dorë. No. Ok. Është pak, a mu i me lëviz? Jo, mirë. A, po mu isha me qita dhe perso... Bro, që këtë djali ko kështë na una? Ok, do me thosh gjive që këtë jam unë, edhe... Ok, bro, what? Mirë. Ate, pro shqipe, ta këshemi pak shtëpin tonë, ku po jetoj këmi. Bro, qon kjo qelës? Bro. Bro, vesh marak mu rej pas ka këtë djali, po. Mirë, vesh pak shtu, ku ka... Shpia jeme që une po jetoj kam shipe. Po jetoj këna vet. O që tu një letër. I dashër djali jem. E kom byll derën që mos me vjell kërkush asgjo. Mam jem. Aha, okej, okay. Po thot, ta kom lon po thot station. Te ajo kutinja e argentaris. Dhe me thon po. Merë po thot edhe shka blej some testicles. Bro, testicle shipe i thajnë adin. Dhe me thonë na ship. Dhe me thonë viz për me hunger. Amo testicles ke ka thonë shka bli as i tjera. Dhe me thonë vend vizve na shqiptar që i kena do fjallë për ato. Po nona s'ko ka nërmal. Qysh mush me thonë e nona shka bli as i. Ka dosh me thonë shka bli viz. Po ka dosh me thonë shka bli topa. Nese Qesi po thotë për të dira është në kuzhinë. Hape po thot kutin, edhe recitaj e po thot virsin. Bro, what the f... Aha, okej, okay, për me op kutin ku ka qky pasvurti. The beast that drinks fire, the beast that loves pain, the beast that stares, the beast that sits in wonder. Aha, të me thon pasvurti, vish pak. E para kuka, personi po thot që e pi flakën. Tani tjetër është që e don dhimton, që ka qef me shiku, edhe që shtrinjët. Vish pak, okej, okay. Vesh pak, dhe me thonë që e pi flakën që e dënë në dhimjen. Vesh pak tash. I pari është që e dënë flakën. Dhe me thonë që ke matë sa e dënë flakën. Okej, okay. Pasvërti i parë. Pas taj është aja që e dënë në dhimëtën. Dhimëta është që kjetë, dhe me thonë kinëse që po i dhe matës. Okej, okay. Tjetëra është që të këshyrë matësa. Dhe me thonë që kjo është. Edhe katër ta ketë që ullët. A, që, dhe me thonë ullët. Ha?
E cila! Që, ku mi poskalon? Qon kysen? Ah, ma poskalon parët, mi poskalon mami. Okej. E ta është qysh me dol pi shpisune? Dhe më thonë që kje ku ka banjo, a? Qa për shumë këtu në shole, mës në të, po thot. Po normal që s'ka me në tu o bro në shole. Qysh në të një njëri në shole. Mirë. Dhe më thonë, për me hop dhejrë në Shqipe, na duhet... Oh, my god, bro, që far luj. Vëshpa, ka muj nalt me shku me kështu qa ka. Bro, jem kurios me dit. Qka ka të kjo luja. Se po shqit Shqipe një luj interesant. Shikane, pas ka shumë sene që... Vëshpa, a kol, a la rrug? Aha, oke, qëtu ko ka ma e nalta. Dhe me thonë, nuk muj Shqipe me një të dyrët e njerëzve tjerë. Që ta doni me dit. Nuk muj me hy. Okej. Ate pra, po shkojnë a këtë poshtë. Vishpa, mbyllë e dirën teme që shto. Edhe po shkojnë a jashtë. Bro, kom dollë jashtë. Bro, qëfar djallë interesant, s'po di shqipe qëfar lojë jashtë. Bro, amo, dyqysh e Porsche, e Blejta, nuk ke shumë e shtrejnët. Vishpa, ka mujtë që të me gjutë në bërlog. Bro, po du me gjutë në bërlog që tonë se nuk po du... Ok, nejse, bro, vesh marak me gjyt me grusht të kjy. Heke, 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 mirë. A muj me lyt me top? Hajde, futbol? O, po muj isha me gjyt, hajde. Ja, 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 godite fort. Godite, hajde, Cristiano. Bro, iqës jam i drejt. Penalty! Penaldo! Yes! Bro, kush u gëzue? Bro, 1-0. Për kënë mërë ku shonë të lujt? Aha, dhe me thënë mund është me lujt online me shok. Hajde edhe një piqitu të ajopëm. A, goditje. Faleminderit, faleminderit, shqipe. Hajde një shqipe të ajopëm prej largë, okej? Të ajopëm një prej, si kur që shë ka dhonë Roberto Carlos. Shumë, oh, mo, nalo, nalo, nalo. Vesh pak se shumë përshkoj ka largë të upi. Vesh pak me godit, kjo përshkoj ka shumë. Shpak që shmuj me ik për që aty, hej, top, what up, nësë mërë dil kënina se pëtrej, hej, bro, zdoj ka me dal, bro, kaj, a mirë, po du shqipe për që tu me alon, shikane shqipe të alon ti, onshtë edhe për futbol i furt, let's go, o, shpak, pëse shtremat, bro, nuk do shta që ato me bon shqipe, po aja ke vetëm, okej, bro, ajde për që tu, edhe po shkojna me ble vizë, Fajm derit, fajm derit. Ajde ta bojnë a rezultatin 2-2 shqipe edhe... A, qëfar shtrem që i bro... Ronaldo! Fajm derit, fajm derit. Ok, ball shqipe, bo, oh my god, e se si e na fmi. Ne, se nuk është që vesh fmi në t'luin futbol, po dyqysh... Bro, a muj mejnë për dyër tjera? Jo. Bro, interesant ku ka kjo luj. Mirë, atër që një s'pos ka sen. Do që i për me shko me ble vez, që është më ka thonë mami. Bro, që tu pas ka dhomë, shqipe me mujt me i a kolë. Oh my god, bro, what the fuck. Bro, që patë të që kjë bari. Spend. Bro, më ka myt. Oh my god, që ndodhë, jo, shqipe, e thot mi ka shti. Bro, kur kseva të qaj bari. Vesh pak, se po du ka me dal piloj sa me një apet. Okej, e bona shqipe dhe me thonë loat, po me në erda që të e bona sej për seri. Bro, që që tu? Bro, që ta senet më kanë friksu e shqipe. Bro, si ku më po iqë pa shalojnë, dhe me thonë që ta senet shqipe të bari, që shqinë të e pa dhe ju, që tu më dukët ku kanë me një farë kuptimi që i pronari ka vendosë aty, ku shdën me hinë të bari tyre, thjesht ta hej komën të aprinë. Okej, pro mazi poske doshti që shtu, une pro ka me kësy që ne i. Qështë, edhe ka me kësy, ka dritarja ka me ti mrena. Ha! Ah, i komi njëri... O, është e mbyllt. Bro, kush po jetën këtu? Bro, kush po jetën këtu, bro? A muj me thë gjomën? Që... Jo, bro, sa thash e thëjva gjomën? Oke, besoj shqipe se mës duhet, vesh pak. E kom pas një qelcë unë atje të... Vesh pak, aha, vesh pak shqipe. E kum pas një qelës të shpia jeme. Nuk e di bro, a e kum... A e kum prunë të poshë, vishpak qako qëtë. Ok, sen. Vishpak shqipe qke edhe njerë më falni.
E kom pas që, jo, e kom pas të kuzhina. Aha, e pas ta marrë, po m'ka u... Vesh pak, oni e marrë pro një shishe pi këtu. E marrë një shishe, ta shëshipe me këto, mos po mui me thuj gjomën. Bro, pash po mi interesën, qka ka, shpia, ku janë qa ja shipe? Nuk e di mas parja mui me thuj se. E, jo. Bro, as nuk po mui shipe me e gjuit, për shemot qëto. Nuk e di. Bro, shumë përkëm, mirë, atër pra... Besoj shi... Vesh pak, mos më tha që mui me marrë... Oh, po mui isha me marrë qatë gomën! Vetëm pak shipe. Po mui isha me marrë qatë gomën që anë qëto... Vesh pak. Bro, qa ka kjo djali me këta grushtat, heki grushtat! Ha, e ko marrë gomën! E qka me bo me këtë gomë? Bro, qka me bo me këtë gomë? Mos dhët me qëto me këtë ditë, vesh pak shipe. Vesh pak se po du mi njerit në shpi. Ja. Bro, nuk e di shipe ky, pas ka marak. Sens, ok, nice, e, ikum. Është ta këshyri edhe njerë, mos ka nëj hyrje që tu. A, është e mbyllë, ta pështë shipe, nuk mund është me hina, është ta nëjër tjetër, ok, atë e pro. Po shkojna shipe na pro me ble vez. Bro, sa interesant ku ka ky qyteti, po më nëj... Vesh paka, du të me prit autobuzin që tu? Da. Alo. Da. Nuk... Bro, qa ke ky zonë, bro. Ok. Vesh pak. Ku është mërë ky? Vesh pak, mos duhet që tu me prit autobusin për me shkue në market? Apo thjesht, mos duhet me kalu që të... Që të venin, po s'u po muj me kalu këto. As me ka përsy. Ose që nej mos është marketi. Qa po shkruun që të? Adhe këtu pas vurti. Bro, pale që ka mrena. Ha? Bro. Ha? Nuk e di shipe që shon pas vorti, po besoj që kena me gjit në ashtan ikon. Edhe që të brenda pale qa ka. Adin ka mu si ka nëj sen shipe. Vesh pak t'hypi që të. Mos ka nëj sen kënej. Oh, shuku ku kanë birra. Qa ka këtu mërë? Bro. Pos ka birra, pos ka konzerva. Qa janë këta nuk e di. Aha, po më ishe me i këshyra. Okej. Bro, qa pi merë goma, që është sakt mollës. Oh, po do me pi që ton. A, pasvorti, shipe, shikane. Dhe me thonë që kje maca, është numër 2, a i në toj po. Ish pak, atë e për mos është, në ku tjetër. Që tu jo s'po shosen. Dhe me thonë numër 2 ku ka që kja. Bro, ku me... Oh! Oh my god, bro, qa po kërset? Aha, ku me ci në përkësi hinthe. A din në përkësi thera, shqipe që aton... Bro, po tut na... Me shpak, qa ko që tu? Një shtag? Bro. Qa me bo me ka shtagon? Me shpak, mës ka... Që apet shtag? Bro, a bën me dit pas vortin që shënsht? Vesh po mduhet edhe një macë me pa pastaj ata tirat mu i mi ditë të shipe. Apo kuptani, veç edhe një macë me imsu, qa ka që të? Vesh mos më dil. Mos më dil nëjse pi këtu mrena, po më del nëj macë, po më kësen në ftyr. A, me që qëtokën po mu isha me godit shipe, shikane? A peshe, se kështu nuk mu isha. A, që një shtok tjetër. Bro, që shon pas vërë, të vesh pak, dhe me thot që kjo është maca dytë, atëher për mësë është, që kja, që kja, jo, që kja, që kja, që kja, na, nja, shqipe, s'ka shansë me ditë. Vesh pak, që apet një shtokë, bro, ajte shkojnë atë qaj e shpija, shqipe, që e thoi shon paras me thuj gjomën, që që to, në mu shon me hyp tash, a, që të mrejna ka dishka shipe. A me shollë mëjna me thyr. Bro, nuk e... Nuk e thejka, o bro gjomën kjo. Ja, valla se thejka. Okej, nuk e di shipe, po... Pelon qashto. Shpak. Bro, po mu isha me këtë shtagën... Aha, po mu isha me këtë shtagën dhe me thonë me i... Bro, pe du... Oh my god, qa po të bojnë kanë këto. Po dube me dit pas vortin që shumë po.
Nuk e di. Nëse shipe na, a mos tëm kapin shumë thërrat. Mirë. Shpak mos ka pas çeton ai password. Jo. Jo, atë shipe pra. Ta kshyr më edhe një herë. Mos ka pas. A çeto? Bro, shikon më rruga. Rruga për në market. Ku ku ishte kum po? A, po kam qef me lujt shipe. Po kam qef me lujt edhe unë, edhe pse ky vend është i vogël për mua. Mas pari sun po ip kjo djali, shikan e është shumë, është për fmi kjo. Pra me nëni sa shumë pëksen kjo djali. Ok. Dhe me dhënë kënë ardhë me ble vez, në ka që mami. Ok. Për shëndetje. Ti sigurimi këtu, a? Që bro, ku pishun në kapil FBI. Po qëfar FBI mërë ti pici mull me të rokë, me këtë shtokën ftyrës. Ti po dënë mu me mnol. Na lëmër vetën mas pari ti sigurim këtu. O bro, ja ka mor këtë. Ja ka mor pantull vlovit vugë li ka vesh vetë. Po kja? Po ti. Po ti. Përse je këthyrë kështu në kët pozit? Bro, what the. Qfar bën ti orë? Po jo mërë voice. Po mene voice. Po si djallë. Po do këtë nese. Bro, what? Është pak vez. Vez. Ku jenë vezët, zonjush? Mën të me kalëzush ku jenë vezët? Apo të rohi me këtë... Asat bukur dragunat. Vezët duhet me qenë... Të qumë shtin ashta? Ache. Të me thonë cilat vez me marë. Për marë shqipe shtatë bardat, po duken më të bukra. Okej, për marë shta. Shpa, pëse s'pi marë mërë? Bro, what the... Shpak, bro, pse s'pe merë? Mëzdo që ta tjerat? Bro, për shka nuk është tu e marë vezën? Ishtë dole, oh my god. Ko me rej këtë vajzën. Bro, oh, që kanë me këta papuqe kështë? Që kanë me këta papuqe kështë? Ujtë i vajzë. Mas pa dan me trej. Mas pa dan me trej pi për mosë. Ok, më falë, gabim. Ok, vesh pak. Dhe me thonë, për më thëtë të shipe exchange dollars. Dhe me thonë, paret me këthynë dollar, vesh pak. Ej, mi që qa bërë, për shka të kanë rarë flokët orë. Mira, të folim me mi gjen? Hello, për thëmë, a gjatë tollë. Qysh është jeta? Për thëtë, o djallë, është të më dhejmë për thëtë krytë. Kocat e mi po thot janë të asit. Do më thonë është plak, së më përmë i mejtës. Po du po thot me shku të vend jam. A mund është minimu po thot një plakit. Qaj dishka me pi. Aha, do më thot kjo po më thot për dikan tjetër me i qu me pi. Se unë e së më përmë i po thot me shku. Pi thom shipe mjep qelcat e garajzës. Pi thom mjep qelcat e garajzës. Mërë mut po thot nona jote. Po thot, ah mërë majmun po thot nona jote. Të kish ardhë këtu, të kish e ngrit lart. Edhe bro, what the... Bro, qka ka mërë kjoj? Po të pres, po thot. A mune spedishi për ku është që kjoj... Daja, apo që kjoj agja. Shka po thot, bjerja një birë Uncle Tolja. Vesh pak, mësot që kjoj Uncle Tolja, o bro. Po kjoj, s'po më thot që është. Okej, vesh pak. Bro, po birën dore ka mune. Okej, vesh pak, nuk e di shipe për që kjoj skoka qaj. Vesh pak, mës dhut... Aha, okej, vesh pak shipe se besej se puna o nëryshe. Puna shipe është që une duhet me shkue të një vend, ta sheshini ju atje. Që e kumpo në fillin, vesh pak, jo këne janë i është. Vesh pak që kja dira tjetër që honë, aha, vesh pak kjo kjesë është. Vesh pak, është taj veni që nej, që tu do me thonë shipe që une maherët nuk kesh. E që tu... Aha, që ku po mu isha me ble birë, shipe. Që? Të me thonë, shipe, nish... Me shpak. Nish molar, po thot 500 bubbles t'i jep. Aha, vishpak, mos du të ne me i shit... Vishpak. Mos du të ne shipe me i shit këtyne që si sene që po marë pitukës, edhe kja nashta mje pare mu. Aha, dhe më thonë dolarët, po dënë, dhe më thonë shishët e tua, po dënë mi këthynë dolar. A, mi ka dhonë. Aha, okej, e tash saj ka mëne. Qe,
552 i kam shipe. Vesh pak, do më thon shipe, unë i kam tash 552 euro. Vesh pak, ta marr shipe pronë tash një birr. Ti tham kësaj gruas, po do më blej, vesh pak, sa kushton? Një birr, sa kushton tash? Po thot kushton 300 bob. Ah, 300 euro. Jo, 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 jo. Shkaj njerë shipe të blej vesh, që më ka thon mami. Okej. Shkaj shipe njerë të blej vesh, që më ka thon mami. E pas taj, do shkajmë të ja blej migjës një birë për ta pirë. Shpak, e posh një djallë që tu. Shpak, që ka pëshet kjo djalli? Adin, e vrejta, që... E, unë e pedu po thot manjezin. Shpak, qka? Pedu manjezin. Kusha manjezin, mërë? Bro, këta poskan lujt, mërë. Kusha manjezin, mërë, vla? Manjezin pedu po thot. Ku shumë ma njëzi mërë. O, zëtë paska lujti shkajti. Unë e shipe tash për momentën e kam një gom, një shtaga dhe lula. A, mos duhet me adhoj kësaj vajzës bukur lula. Ej, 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 mos gjelozati. Mos gjelozati, oj kapuqk. Mos gjelozati, se ti mazi sun pëbën ti për vete këto e bajune. Hello. Hello, what's up? Këtha u ka une një herë. Hej, kam disa lule. I kam do lule të bukura për ty. Janë të... Ej! Se s'po full, bre? Ha, okej, dhe me thonë qka po dënë po thot kjo. Dhe me thonë mu i shipe me pagu e për qatë ushimin, mu mënu qaj të pick-up. Dhe me thonë mu në për me marë, nuk e di qa ka fjallën me marë. Ose me pyt këton për t'kallumën. Adin shka? Pe blej shipe njerë vezët, pas taj e pys. Bro, farkësi mëre qyre. Mirë, ku janë qata vezët? Dhe me thonë tash nashta, jo, kjo në shtrajnë, 600 euro, unë i kam 500. Dhe me thonë që si vezë do të me bli. Bro, po së po muja pet me marë, bro! Bro, pse nuk jem të mujt me marë vezë? A jenë mërë vezë që ta? Bro, vezë, jenë që ta o, bro. Aha, mos po duhet, shipe, me i bo... Bro, së po muj me marë, shipe. Aha, që e që ta o, po s'ka ndosh me marë. Më falin, shipe, se asune s'po di pasha zotin. Është pak ta shurë qka ka këto. Uuu, që ta. Mirë. Uuu, Bostona paska. Sa kështan banonja Bostonit i vajz? Alo, opa! Ej, po do me ble që ta vezet. Po thot tjetë të ble vez, po. Ski po thot ta mën pare për ve... Bro, 600 euro këta kushtuan. E vjell dhe mërë unë tash. Bro, pëse qka po menin mërë këta qka jam mëne? Bro, e vjell dhe pasha famajlën e vjell dhe. Ta ulan të abaza i vjell një pako vez. Dhe... Vesh pa ku shenë që ata dy djemë që ati bësht? Oh, musë më thuj që kanë me manzon rrugën ata ati adi adi kanë me mrej mu. Vesh pak, shipe. Mos onsh puna që në qësë une po du me vjell që të pakon e vezës, ndolin mrejnë. Kanë mre rejnë këta, kanë mre rejnë jo, vesh pak ta bëj lojën save. Bëne lojën save, shkuje, asa. Sa për me bëj lojën save. Ta shë adha me bo me mrej. Ku bëj shkan me jebo, kalalës. Iq për që to të nejtë s'po rejët vëlla, vesh pak. Mami më thirën telefon. Alo, mam? A? Po, që e jem të ardhë, ku shën shtë atje? Vesh pak, misafir doja? Okej. Jej, leta gaj, pëse se ke pagujt po tha qatë vezen. Pi thëm shipe, ups. Aaaa! Ej, ti po të në mërej me mua, ajde po rejna shoku. Come on, bitch, let's go. Ti po të në mërej mua, pa ti pici vukili. O, nikush po të në mërej mua. O, skeletin e nonës. O, skelet, ajde cili pe neve dy. Që më që shimaj ka dura, ti po të në mërej mua. Me qatë stil. Qështu po të në mërej, po të fem në të rejnë. Mare lem qka në shpi me këtë pakon e vezat që farfemën ki këtu. Fal me këtë zojan, lem mu. Okej, bro, hape atiren. Ma kam by. Ajde be, se pa ta kaj njore. Ti po dan me mu, bro, me qka mu mbrojt. Ha? Ku shash ma i furti? Ha? Ku e kom gjujt? Sigurimin e nonës. Ti po dan me mu. Po thot ta ka ojnë synin po thot.
Bro, ma ka ojnë synin e la ato a din sa shipe. Shumë ma ka ojnë synin, bro. Që është bëune rejva ma shumë? Vesh pak shipe të munohëm, me ngajt, me vrapu shpe, që konsh dera qil. Okej, okay, po ta mshilka, po ta mshilka. Bro, vesh pak qysh? Vesh pak mës muj me rej me qëtë shtagën. Oh, farë grushta po, s'ka be nonën bici rrug i vogël. Shpak bëshi pëse ku ka i keq kjo. Shpak. Ah! Oj ti vajs, mës këshur, këtu aji. Oj qur, mës këshur se pëtë rokja dhe t'u shkelm. Okej, edhe pak shqipim do këtë edhe. Kjo benonën qa ku ka. Eh! Aaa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 
Bema qëtë shishën. Bro, që është puna që të në shishave be? E shishave, ti vajzë. A do në të më pranosh sënë të në dark? Apo do në të tafus me këshishe në krye? Okej, okay, mirë, shqipet dal jashtë. S'kom pun me këtë vajzën. O, oh, vizet i ku marë. Dhe me thonë vizet i kam dur. A dhe pse s'kom... Vesh pak, vizet i kam po që ata djemë t'jën të mprit atje. Kuk posna me ungrë dajakset, o zët. Pse mërë dajak mas dajak, qka mu pas ka shkrujt mërë nënën mu kështu dajak mas dajak i mërë. O vla qka du t'me ungrë vez. O miq, oh, mu i mja pru miqës një shishe. O, oh, ja ku mblim duket miqës, ajo s'kum pas parem duket. Bro, që ta po dajnë mu rejbe nënën ja kojsha. Vishpak, a kona e rrug që anej mi ik mërë se sënë s'po du mu rej me taune. A, qa ku pas, vishpak. Ta kështu i qka po dajnë në shi Bro, qire në posë, fanë që ta dytë, a, në që kjo qeli ka. E një shqipe, djallin ftyre një kush është Belagio, bro, që kjo qeli Belagio është bërë nënën. Ej, qa pëdën të djallë, mos më thëne që pëdën i pare, po qëfar pare me ikë? Ej, alo, qa pëdën? Aha, okej. Okay. Ej, po thëtë, o që shpën, rëj që aty, po thëtë, hajde kërcej, na, qëka është të bon... Shpa, shka? Aha, është të dash me lujt, një luj. Unë e mu i mi thonë e vërtit ose rren. Pi thonë rren. Unë e po thot ta? Po thot mblet të të kontrolloj po thot. Bro po dënë me më kontrollu në gjepa me mi marë parë. Ti mëse po të apshuri mjekrën që ty, këti si ka dal mjekrën ty po. Vesh. Pi thamë shqipe jo. Ah! Qka? Ah, fitova. Fito? A mi murën parë ta? Jo, pas na pare. Oh my god, më ka rohë grusht. Mirë, vesh pak shqipe. Dhe me thonë tash e kam këtë tjetërën po thot dy kësi i kam. Dhe me thonë vez këm ble. Dhe me thonë tash shqipe i kam dy misione tjera. Mi apru një birë Uncle Tolias edhe me gjithë një shak po thot. Të numri, të shtëpia numri 2. Ok, mas pori shqipe për shkërën e taj venja atje për me shqit sene. Vesh pak, ku kona ja qatin alta. Edhe... Vishpak, a ke piqitu që dola unë e jashta? Vishpak, a ke që ke shpja jeme që dola jashtu në piktu? Vishpak, jo jo sësht, nuk kanë shpiqitu, jo. Vishpak, se që tu ka pos e shqipe kësi sene ka pos që tu, vishpak. Që tu ka pos, që tu ka pos shisha i shqipe, muj që ta shishet me ja shi tash më kujtu. Mere. Ta është edhe këta, nuk i kjesë për merë. Që ta shishët mu i shipe me ja qua së i gruës, aja mje pare. Oh my god, që janë që ta thejarat sa të këshia. Mirë, qëkojnë atje, bro. Që kje gruja. Dhe me thonë, une i kam 687 euro, ta shë sa pare pi bëj shipe. Exchange. Dhe me thonë, 200 euro mi dha, okej, 900 euro i bona. Ta blej shipe një birë për migjen. Po do me bleni birë. Okej, okay, kushtën po thot 300. Ska lidhje. Mere, fajm dhe shumë. Ah, që kja ku ka birë. Aha, më falin që pe këta birat e tira ku kanë konë të thota. Që ato ata e kanë pos një njërë madë në ryshë kja ku këtë njërën e gjelbërt. Apo kuptoni, që ato unë e thuj shapse nuk popin. E ta shumë e me dosh mui me pi për vete, amo nuk bënë se du të mja qumë migjës. Aha, dhe me thonë që shtu ku ka konë puna. Shkojnë atja qojnë a midgjës shqipe, pas taj midgja ma jep ato.
ma jap qelsin për në garazh nashta, edhe pastaj vin atë që ke garazh, da që, është pak. A ke majrë që ke dera qel? Aja tjetra ke qel, jo, aja tjetra ke qel. Dhe më thonë, mi gjashipe ma jep pas, po mene, qelsin për qëtu me i, apo për qëtu. E nashta këtu ka dishka bro, si di. Oke, okay, që jaj djali apet atje. Ikpe qanë puna ati djalet. Qka nga shqipet e migja. Edhe t'ja japëm qëtë alkoholin. Bro, pastaj du t'vesh pak, pare se me adhon migjes alkoholin, vesh kajt t'a pys këtë femna t'i thëm qaja tjetra që ke pick up. Alo, për to ke sigurimi. Oj, ti vajza spotanin për këto heqa. Valla, qashto e kije. Ej, ma ziko ke vet. E, vesh pak, try to pick up. Bi thëm, hey, nipple girl, okej. Okay. E ngu si pak. Okej, okay. Po? Ah! Ah, son mojta kur qysh me bon për vete. Qysh bes son po moj me bon për vete. Pe pys për t'kallumën, shipe. Bi thëm, e ka i tje. Po thët jam pi i grypinskit, po thët kom nejt në povecki, po thët gjerë në nësa, okej. Okay. Bro, qa ke kjo dialog sa i shpejt? Bro, qa ke kjo dialog sa i shpejt? Ok, sëm po mëj me bon për vete. Mira, ko nëjsen me ble t'i vajs këto. Shampon për flok. Nëjsen me ble edhe me hongër të shpia. Vesh pa, ka ko nëj Coca-Cola. Bro, që ku pos ka buk. Oh, baguette. Buk franceze, baguette. A ban me morë që shbe. Po, bro, mere se kërkush s'ka sigurim mo. Ky lokali është i jemi, bro, mo. Kja vajzë është punëtore, kur gjonë së në mbën kja mo. Bro, na mujna mu bo shefi këti venit. Mujna mu bo shefi shqipe sa ti që qaj kumbo ati, që? Qaj kumbo, mirë. Tja jo pëm shqipe migjes se ju ka tërë fyti migjes. Ju ka tërë fyti që krejtit, pa pi. Ta është për dja, më ka thonë, që qëfar sandale me gisht? Qëfar sandale me gisht? Mirë. Pithëm maje birën. Mere pithëm birën. O, oh, falem dere djallë. Munal po thot kryt, dhimbja krevit. Kësha në shqipe midjës i ka dhim kryt, po ti qa ko me dhim kryt të qelle ki këto. Qfar kryo e shqipe si kur topi volejbolit. Po thot kryt mu ka nal, po thot po janë të më dhim të kocat. A mund është me ma prunga dhe edhe një shishe. Okej, okay, pi thom. Ah, midj. Ah, midj qa kuk e ti. Edhe një shishe, vesh pak, sa kushtoj një 300, sa pare i kam? 600, okej, okay, po shkena pja morëm edhe një midjes. Ta morëm këtu. Buy beer. E, 300, fajm dirit. Vesh pak, sa pare i kam? A, ta blejnë edhe një birë, shipe? Rasish, mos po thot edhe një, se pasha, pasha, zëtën po ma mërë menja, menja, po ma mërë që edhe një ko me lyp, tja morëm pitash. Mirë, nuk kam pare, shipe mu. 7 euro, vesh i kam. Inshallah sum thirr mamin telefon me thon shko bli buk. Ku me mor para i tham vesh në shkon shante vjell, shape sikur para. Ah, shipe pa e godit edhe një çeto. Hajde edhe një çeto shpejt. Oh, ja ku bose Sergio Ramos. Nalo, nalo, topi. Top. Çaja. Ja. Oh. Opa. Bro, kesh turzu. Kesh turzu. Çu mëre nuk e dhash gol. Fajm dirit. Fajm dirit shumë, fajm dirit shumë. Rezbek dhe. Okej, okay, është pa kukaj veni mërë. A, bre migjbe. A, bre migjbe, s'ki faj be tonë kynë zejt. Qyra, bro, qyra. Na ka orë vera, edhe pse jena në alon në shkurt. Vera na ka kapë. O, migj. Qe migj. Qe ako e ki të ftoft, akoll ashtë. Ha. Ha, në shalla po të rritë në flokt. Mere, pi thonë biron. Po thot tije, po thot që po timtar jem. E, dita, ta është qilë se në garajsh, dhe se adi që është të binë në të latës, kështo? Okej. Okay. Mirë po kjo pëthom është era funit, dhe me thonë unë e pëthom, që po të bi birë. Vesh pak, jepja mërë? Bro, vesh pak, what? Vesh pak! Po thotë, dëgjëm që po thëmë djallë, po thotë. Vjen po thot një kohë që e mua është të marrë vdekja po thot. Ka qenë një diplomat një Europë, ka marrë parë, bro, vesh pak, what? Bro. Ah! Garazh kod, shikane shipe. Ma dha kodin e garazhës.
Aha, këtu ma kalzu historin. Oh my god, pse shtyu na dialogin? Unë të më thash se mos ka lut mensh, po fol pa lidhje. Këtu më kalzuë për çat garazh në diçka. Ku diku ka 1324. Mësh pa kamojn men 1324. Okej. Okay. Mir po po thot gjithçka çka ka në garazh është e jot. Ja vesh ki kujdes po thot. Aha, ki kujdes po thot se është një kurth aty brenda. Kurth? Okej, okay, miq, ja ka vlet valla miq. Ja ka vlet o miq. Me ma dhon kodin se çka kum bon për ty, kush se ka bon tjetë. Vesh pak, qfar kurthi më? Bro, më thon është një kurth aty mrena. Vesh pak se e kam unë edhe një mision këtu që po më thot gjenje një shak të numre 2. Vesh pak, mëso që ky? Jo, be kype dhe në manjezin. Alo, me qatë mene. Mëso që tu numre 2? Jo. Vesh pak, bro, qfar kurthi janë të më prit? Që tu më tha ki kujdes. Oh my god, isha Allah s'del naj, isha Allah s'del naj gjarpën. Sa ke një... tre... me shpak. Një, jo, një tre, dy, kate. Bro, një, tre, dy... aha! Ha? Aha, për që tome pos ka pos fjallën, ki kujdes e ka kurth. O, oh, të në këta shishe. Vesh pak, a muj me ka përci. A! Manzo, opa, manzo një komën, bro. Stop. Vesh pak, që është kjo sen këtu? O, oh, vërë, ja pas kanë qelë vërë në dikuj. Bro, sa... bro, shikane e sa shishe o i shipe, kretë jenë të mijat. Oh my god, 36 shishe. Kretë që muj mishit. What? Aha, këta jenë... shikane që ta shishët e shipe janë të mushta. Me shpa, pëse s'po muj me marë? Mos du të mi godit me... me... I'm breaking time. Shala om qëtë piqetu. Shala om qëtë piqetu. Shala om qëtë piqetu. Shala om qëtë largë. Okej, okay, mirë, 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 mirë. Bro, vesh pak, mos muj me këtë shtagën me ja... bro, futja... vesh pak... aha, vesh pak, mos muj... aha, po muj isha me... me këthuj, e, mirë, tash është mirë. Okej, okay, mi jep një kret, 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 kret. Qka të shini këtu kret mi atë janë, qashtë të fajmë dirët. Bro, pëse s'po muj që ta mi marë të mushta që janë. Okej, okay, nuk e di shipe, po s'po bënë mi marë që ta, nuk e di pse. Okej, okay, atë e pra... vesh për që ta më ka thirë kjo mrena. Bro, që është kjo kepi bara? Bro, kepi bara? O, oh, alo, ha? Okej, okay. Bro, alo, 108. Kuku, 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 kuku. E ke këtë kepi, vish pak, pale sa shitët kepi bara, shipe. Bro, s'po s'ka sen këtu mrena mu, ha? Okej, okay. Vish pak, qëka edhe njerë shipe ta e gruja? Edhe t'i shes që ta krejt, se nuk më duen mu. Mirë, atër pra t'i shesëm, ta shes sa pare për na jep 1000 euro. Mirë. Më shpak, mos muj me marrë që të rëndafilin me jaqiu asoj vajzës. Ja, s'po bojnka. Nuk po bojnka shipe, thash me jaqiu asoj vajzës, më shpak. Ku kje qaj vesh pak, a muj me një tash një shpite me nalt me shku. Te numri, vesh pak, po du me shku vesh një herë edhe nalt një shpite me këshirë mos kone e sen të rej këtu, jo. Mirë. Sena. Vesh pak, do është ta me ditë shipe qaj shokje të dyshi që më tha, ku është numri 2, do me thonë house number 2, vesh pak, se që tu ona shkru numri shipe më duket. Numri 0 kjo, ja, vesh pak, nej. Aha, numëri 666. Që ati ku ka numëri 5. A, vesh pak, mëso që tu. Mëso që kjo i shipe që do isha mune me. Jo, kjo është numëri 1. Numëri 2 që ati e pusht, ha? Okej, okay, numëri 2 shipe ku ka. Që ati e pusht. Aha, që tu. Da me thonë qaj shokje, po më thotë bëne një shak, vesh pak. Find a friend. Numëri 2. E, qysh me bëma të shakone? Ku është taj shak? Hello? A onaj ku është në këtë shpi? E shpek, mos du të mi hapë që ta dyrët? Jo, kjo s'po hapët, kjo s'po hapët, kjo s'po hapët. Mos e... aha, që tu, okej.
Tina, te shka shpia? Bro, inshallah s'm del nai kush këtu me mrej me thon. Ku është çaj shoku më? Çka ku e paska çel dirën? Bro, komin shpituj. Ah, ky shoku. Çaj që më thoi ke, që çaj që doj ke. Çka je, çka je çath kështu më? Ah, mos po don më rrej ky me muçiku i ka çit tha. The boxit. Bro, ça po bën ka ky djali këtu më? Që merr kontën e benzinit? Atja, atja gjuj? Tja që mirë. Ta shë qa po thot? Ej, po thot pëse je shumë glumi. Pi thom po foli, është pa. Okej, okay, Find a rocking, është pa. Shka po thot, gjejen një karrik të numri 5. Vëshpak, okej, okay, vëshpak, shqipe. Ma dha edhe një mision tjetër ky djali. Tha shka të shtëpia numër 5. Edhe ullu thot e një karrik. Dhe me thonë numër 5, a? Numër 5, ku pat numër 5, që kjo numër 2? Numër, vëshpak numër 1, numër 2, mëso që atë e nalt? Okej, okay, pesha shqipe piktu numër 5. E jenë të e po, që ku kuka. Aha, dhe më thonë kuka të dyqoni që aty. Vëshpak, për qëtu më ka thonë gjenjen një karrik. Vëshpak, më zdu qëtu me i? A ke shu në qëtu porës? Jo më duket. Vëshpak, bro, jo më... Vëshpak. Bro, what are you looking at? Qka po këshirë, po thot. Bro, që të që kjo shpia së jam konë asë njerë. Vëshpak shqipe, a më tha për që tu numër 5, o bro, që kjo është numër 5 vetëm që dyrët s'po hapën. Vetëm pak. Ja, dyrët s'po hapën, mësë më ka thonë vesh me marë që ato. Që atë... Mësë ka poste push në sen. A në ring me mështinja? A në ring me mështi më rej me juve, a? Që ky djali vogël që ky pëtën me më rej mua? Tia? Bro, më ka ardhë këtu, mus... A, që kjo? Qyre kjo ishi pa apë nifni këtë pelën? Qyre kje ku po vinë ka mas dite këtu? A që tu ti po rrike mas dite, a? Qyre cigare? Qyre cigare ku po pinë? Mjep që ta shisha t'i vajz edhe mos të ta një zonin. Kret minjat janë. Unë e i shes këto. Unë e i shes këto t'i vajz. Ti veç mere piglën edhe hekuras që aty. T'fulli me këto. Pi thëm, qka i t'u bon këtu? Po thët, jo, ti kukja. O, pi thëm që shiki emrin. Po thët, Anastasia. Mirë po mund është me më thirë Nastja. Pi thëm, me thirë, dikun me shku une kjo. Po thot he, naiv. Po thot që se mund është me ma gjithë, po thot kipi barën ku e kam. A, mësë ka fjallën për këton që e kam une. Bro, e kam. E kam kipi barën. Give Nastja the kipi barën. E kam kipi barën, që? O, më falë, falë se kështu të rogë. Falë se kështu të rogë. Pi tham, që? I found it. Që e mere kopi barë? O, ha! Mirë po thot... A mu i po thot me të dhonë tjetër shka në vend falinderimit? Vesh pak, what? Po thot, I gore kështu po të pres, po thot të garaj, da e Uncle Tullias, po thot. Oh, po vinj, vish pak. Bro, what the flip. Te garaj da ati doja sa ti nalt. Qa ti të pres, po thot kjo. Djema, iq një buksit, jaron atë mi se s'ka sen pi këti. Po menej, ka, amo, të këpuksin të të rej këto. Leni këtu, se unë përshkën në garaj, në garaj, atje me lujt
Me Dragon Ball, okay. Bro, what the flip? Bro, qon ke loj, inshallah sa qaja qa pëmenej. Bro, nuk e di shqipe po te... është pak qos... On është të mprit për një me kjo këtu avesh fore ka... Ja posh hajrin ati gjagjit shqipe, ja posh hajrin ati gjagjit që e qëshëm shile qëta dyrt qëta. Që këtë thët tash apëlluj na me PUBG këtë thët kja pek. Far PUBG maj? Shpa kë sun pa ullëm unaj ti vajz. Se dip se sun pa ullëm. Okej. Okay. Hello. Shpa kë. Erdhe po thët ma në fun. Pi tham, une pi tham kësaj, qka ke dasht? Që është më pëpytish, qka ke dasht? Po thët, mas i ma ke prun, po thët ke pi barën mu. Ok. Po do me thon, po thot që ku ke po thot ti prej ketë aty në djemë, po thot ti ku ke një djalë që pe kuptoj ke femën. Po po, unë jam ai që e kuptoj. What the flip, bro. Bro, çon të ndodh, bro. Po thot munësh, duhesh po thot kjo mas pari me bo diçka. What the heck is going on? Qo është të ndodhë, bro? Me shpak. Bro, no fucking way. Ma ka dhon këtë farë qanshë kësene e kjarët. Shpark plug i kjire të bro. Ju mekanikat e dini kësene. Ma ka dhon që të senë shka gjenjë që ta. Bro, what the. Shka pyta atë agjën po thotaj të kalzon. Tja, i gare po lull me mua. Bro, më ka thirë këtu po thot shka gjenjë këta pjesë të kjarët. Tja, a fmi po. Bro, qanë të ndodhë më shtu. Shka, me shko me pyt gjagjin po thot atë agjën. Qon të ndodhë me qon të lytë me kem vajz me mush të. What judge? What? A i din be ku jenë pjesët që ti kjarët se marja. Ho, shala se merë veshti në farë të regje gojëm hi. Jo, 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 vishpak, vishpak, jo, jo, kja tjetër, tjetër, kja tjetër asike. Pi tham, o daj, jem të këshyrë me ta nërish që ton. Ha mune që me më kalzu ku mi gjitë pjesët e kjarët. A glazier, bro. Repair the car, me gjithë kjarën. Bro, i din nuk e kam shka on të ndodh me këtë luj. Dë me thonë, po më thot qipe me janë nërqë kjarën këti. Aja vojz, a më tha me janë nërqë kjarën. Ti vojz, ti kokë shetranu me i bi. Qomër puna më thire këtu. Me më kalzu për kjarë, ku din me i ti për kjarë. Nuk e di shqipe, unë e pe përfundoj qëtë epizod me që kash, bro. Një loj shqipe shumë weird, cringe, amo e lezish me kështu të bëdhëm grafika, story, bla, dhe moj me thonë, amo. Në përgjësi, bro, së di që farmenimi kam për këtë loj, dyshysh. Normal, shqipe, aji personet që e ka bon këtë loj, nuk e ka bon këtë lojn për me kry misione kështu. Normal, thjesht e ka bon për humor. Kështu që merën edhe ju si humor, adin mos u ofendoni ose me thonë, oh, naj sen që ka pos këtë loj. Dini shqipe është thjesht një loj humor, të me thonë është komedi, kështu që mos merë në nëjsen. Ka që ka qenë shqipe, në qofë se dëni, në qofë se merë shumë like a kjo video, shumë vjufsa, shumë komente, më thoni me vazhdu, e boj pjesën e dy të këshuri qanë puna e këty në pjesëve të kjarët, edhe nashta, kjo nashta ma në fund, mo mos po thëtë qa po dynë qa ka posë në men kja, mo nashta minimu shqipe për qatë kjarën, nuk e di që ndohë. Kështu që like, comment, subscribe, edhe mirë poshë.